Pëlqeu shtëpia dje kur hyt? Po. Ashtu duhet të jetë ditë për ditë. Çizmet, dorezat dhe uniformat duhet t'i vishni se s'bën sa herë do shkoni për punë. Shtak sa kemi ne të shofim lopën, ne e kishim pulat. Kë bëj gomarin unë? Kë bëj derin unë? Do e bësh ti nesër, motër. Ta unë nuk jam ajo, unë jam Kejsi. Sa e shpifur. Isha parë në erë lopa që të madhe. Unë mendoj se e kom lojën me lopën. Lopa ka diçka me mu personale. Big Mama meriton një 10 të madhe. Se gjuj me gure, si dikur ti duje. Si me bo për ushqimin e dhive. Ishte dy lloj bar barërash. Një që shtrohej për to dhe një që duhet të hanin. Me kujdes atë. Bëm një gabim që hodhëm pak më tepër misër. Ose i tas. Pse misër po hidhni? Albian Dueli 6 7. Me Felinara. Dysh. Ja ke fut kot plako. Po myt mikrobet, rre aty, aty rre aty. Po e më tej. Sa po tallet. Zanati vjedhet, po nuk mësohet. Roni, Ylli dhe Big Basta duhet të çanin drut. Ishin 10. Sa të butë ka e shkreta, po mu vje keq se jam me femër. Hajde. Ore nuk i del kësaj. Po shtyllës, shtylla Jo, jo. nuk... Shtylla nuk mbin. Su peshku sonte, ha? O, zoti ma. Shtype pak aty të barku. Ti bëjmë frymëmarrje artificiale. Qofse këto nuk kanë bërë vezë, nuk duhet t'i hedhim ushqim, t'i dënojmë. A, mër gamor. Ja ta hëngsha mishin, ta hëngsha. E lartë ta peta në herë. Kështu, ja. Jo, jo kështu. Jam me këtu qesh. Ç'desha që kalova Ande nga Shijaku Me një mur të zhes. It's go, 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 go.